son fakti se kush është më i miri dhe sa buri s'ka lidhje me të mirë më të keqin. Sa buri keq është Engeleda Libe. Ne kam, ne po diskutojmë kush është më afër Edi Ramës dhe kush është më i distancuar nga Edi Rama. Jo, dakord. Unë këtë kshu. Unë po vit tek një fakt, ta detyroj mundësisht gjithë pjesa tjetër, detyroj Ali Bejën, edhe ata te Partia Demokratike që nuk e kuptojnë si duhet, që kanë nevojë për një kandidat përbash, se ka edhe aty që thonë që varja. Jo, s'është ashtu. Po, ore, di unë se flas me ta, thua se është ashtu. I kam kolegun. Informacion që kam, s'është flas me ta. Çfarë varja le të dalim me dy kandidat? Po s'ka më këta nuk këta janë kundërshtar, nuk bëhen. Nuk është vërtetë. E kanë marrë po këta nuk bëhen këta. Po ti po ishte kjo zoti Saliani, nuk do ishte duke diskutuar. Jo, as. Ore, edhe një herë, po ju them që ka njerëz brenda drejtimit të Partisë Demokratike. Që as ata nuk e duan pra palën tjetër, po. Më problem pjesën tjetër se ç'mund shikojnë kundërshtar, po është shfaqur dhe në parlament. Unë duhet i them gjërat siç janë, që ose doni që ju gjenë, po ja them, e kam diskutuar këtë çështje edhe me zotin Berisha. Ka nevojë të jam ndjes, zoti Mediu, tani kur shef këto katër përjashtime deputetësh. Skandal. Ç'do bëj pala tjetër? Skandal. Se po thoni skandal është çështja është a duhet pala tjetër sipas jush? Vite pika që thotë që nuk duhet bashkohemi më se këta bën këtë veprë. Po ja, pra, ka thënë. Më fal, jo, një moment. Po se ka thënë për njëri, se dua edhe një pyetje. Po nëse ka thënë mos e hidh kot si supozim se nuk vjen.